Qoftë i bekuar ky muaj, po qënka dhe edukativ, bekuar qofshit. Amin, Allahu ju rujt, Allahu ju dhëntë mirësi. Patjetër që muaji i Ramazanit, ky muaj i begatë, është edhe muaj edukativ për njeriun. E edukon njeriun që të ruajë shikimin e tij, të ruajë dëgjimin e tij, të ruajë gojën e tij. E edukon edhe në shumë aspekte të tjera, aspekte të ndryshme. E bën njeriun që gjatë ditës të përjetojë edhe atë ndjesinë e njeriut i cili nuk ka. Zbutet zemra e njeriut. E bën njeriun të jetë më pranë Krijuesit të gjithësisë. E bën njeriun të jetë më i nënshtruar ndaj të Madhit Zot. Agjërimi është i tëri mirësi. Lum për atë njeri i cili agjëron ashtu siç duhet, se edhe shpërblimi është tepër i madh pastaj. Zoti ju rujt.